Publikoi foton me dorën e fashuar Marina Vjollca flet për incidentin që i ndodhi. Moderatores Marina Vjollca ka ndodhur diçka e papritur teksa ka pasur një incident dhe shfaqur me duart e fashuara. Ajo tregoi dorën në Insta Story duke mos dhënë më shumë detaje se çfarë kishte ndodhur. Pak minuta më parë ajo ka falendëruar ndjekësit për mesazhet, si dhe sqaron se dora ishte djegur me vaj, por Marina thekson se po merr mjekimet e duhura. Dua ta nis të video me një falenderim nga zemra për të gjithë ju që jeni shqetësuar për gjendjen time. Sot nuk ka qenë edhe një ditë e lehtë. E kam nisur ditën duke u përcolluar me vaj. Kjo dora është ajo që më është dëmtuar goxha. Shpresoj që me mjekimin e duhur që po e marr tek QSUT, plagët të mos jenë të dukshme, ka thënë Marina në video.